Shteti i pastër, populli jeton i pastër. Shteti kur është që e lufton korrupsionin, populli nuk mundet me korruptu. Francezët thujnë një popull si e harron historinë e vet, ai popull vdes la ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Përshëndetje Ndru. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Albin Kurti është Hasan Prishtinë. Është patriot, është atdhetar, e don popullin e Kosovës, e don ushtrinë e Kosovës, e don tokën dhe qiellin të Kosovës. E, politikanë që unë ka përpara më një ditë, çfarë mashtrime i ka bon popullit, çfarë marrëveshje ka bon me serbosllavet. Ti po mendon se Albin Kurti ka punuar gjatë këtyre viteve? Albin Kurti ka punu, tash, me thonë realitetin, unë 27 vjet kam jetu në Francë. Francezët thujnë shteti i pasun, populli i pasun. Albin Kurti me qaty mundësi që ai ka pas të Kosovës, ky e ka tregu veten shumë inteligjent, shumë politikan i pjekun, shumë si sheh shumë larg, edhe strateg. Po tash Albin Kurti u bo i pasun, e populli a u bo, a u pasunu edhe populli? Po nuk është e thonë si Albin Kurti u bo i pasun e populli nuk u bo i pasun. Kja pyetje po ti po thue front, francez. Francez po, francez. Shteti i pasun, populli është i pasun. E këtu shteti i pasun e populli i varfër. Duhet me dalloj gjanat. Për shembull, politikaj nuk po du me t'i përmend me emën, i di politikajnë që janë edhe në parlament, e që janë konë qeveri, janë miliardera. E ka ata miliardera, krejt me njerëz të popullit. Këqyre në YouTube e ki bankën e Qiprës, sa i ka, sa miliard i ka Hashim Thaçi, sa i ka Fatmir Lima, sa i ka Xhavit Haliti, thosht me pare vendlindja thërret. Albin Kurti, a menon se u pasunu edhe Albin Kurti tash? O Albin Kurti nëse menon se u pasunu, tash unë nuk e di, Allah e din sa është i pasun. Nëse u pasunu prej asaj rrugës shtetnore që është. Unë e mendoj. Veç përmes rrugës. Veç përmes rrugës. Edhe unë mos harroj se po them. Albin Kurti është fati i Kosovës edhe është kanceri i pasunikëve me bo çmos me pasuni e popullin me i qit, me i qit, qysh me thonë, mos me ditë populli kurgjo. Se kur u ka përpara, ti e ke pa çfarë korrupsioni u ka. Tash ka me qit edhe ligjin, ka me qit ligjin, se të nxinet hajni, a është deputet, a çka është, menjëherë pasunia i konfiskohet, edhe shkon në burg, përpara s'ka pas, për... A po m'ju konfisku pasunia edhe atyne edhe bashkëpunëtorëve të vet, që i ka afru ato? Po, nëse është, duhet me fillu pej bashkëpunëtorëve të vet. Për me kon i pastër e me tregu si jam nacionalist edhe patriot edhe atdhetar i shtetit Kosovës, fillon prej veti ato edhe i pastron edhe tjerë tani e marrin vesh se ça është. Se nuk ka shtetin duhet mi dosht populli. Po populli pe don, po shteti popullin s'është e desht. Shteti është e dosht popullin, po shumë, qyre, rrymat politike janë, rryma politika. Shembull po ta baj, ka njerëz që janë një familje, janë s'di sa parti. Po, ama është problemi që na pe vujna, na populli jena tu e vujt çdo sen, çdo shtrejtim, çdo pengesë që bëhet në shtet, na populli jena tu e vujt. Që unë du me ta bo një pyetje, pra. Nëse është, që nëse s'është Albini në qeveri, shembull po ta baj, i PDK-sa, i LDK-sa, a kish me ka ma mirë ndryshim që shpe thu ti? S'po dihet, nashta i kena provu edhe ata, krejt i kena provu. Po, a di pse s'mundet me pos ndryshim? Nuk mundet me pos ndryshim se për shembull që ato që janë për shembull gjonat si vinë, pej jashti si furnizohet Kosova, ato paguhen. Varet qysh paguhen, për shembull, krejt shkojnë ato, ato janë me matematikë shkojnë. Po nuk mundet me ta ndryshu kërkush gjendjen, por pak më s'pari duhet me kon Po mi ul akcizat, mi ul senet pak me mja u lehtësue Jo, që që po tha? qytetarëve. Jo, që unë e kum ni nështë e ke po në YouTube e kum po njoni tha, pse tha pasonikëve tha ka m'ju qitë taksa tash. A je ti m'ju qitë pasonikëve taksat Kosovës? Jo, nëse ka punu. A je a s'je? Jo. E, a po më vet mua a je a s'je? Se nëse u bo ai pasonik, ai e ka bo nashta ka arrit me punë me bo. Pasonikëve të Kosovës janë pasonik duhet m'ju qitë taks, jo me i dënu. Po taks shtetnore m'ja Ata pagu. taksën ata e paguajnë taksën. Që, e, që, Ata e kanë, e paguajnë çdo, Jo se çdo biznesmen jo, e nuk, paguan nuk e taksën. paguan se Xhavit Haliti a ke po çka ka deklaru për pasoni. Çdo biznesmen në Kosovë që ka e, biznes të regjistruar, ai paguan taks, paguan tatim. Po nuk paguan njajt sikur për shembull sa ka pasoni, qaq shumë si ka pasoni. Ramush Haradini çfarë pasoni e ka? A ke po çka ka deklaru? Qëtu është problemet janë. Këtu duhet, këtu shteti bre, shteti është. Francez thujnë shteti i pastër, populli jeton i pastër. Që është pra. Shteti kur është i e lufton korrupsionin, populli nuk mundet me korruptu. Çka korrupsioni? Korrupsioni është që e shkatërron shtetin e vet. Një popull si nuk e don shtetin e vet, ai popull nuk është kurgjo. Francez thuajnë, francez thuajnë një popull si e harron historinë e vet, ai popull vdes la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Mas faleminderit shumë. Me nërkosh e kufshi e rrnufshi.